Vllai, këtu është ky. Me xhup blu, po a je i sigurt do bisha se ke 250.000 euro mall. Këtu është kjo gruaja me me xhaketë kështu të leshit, po se a shoh Altini? Si? Altini, shoh Altini. Po fol me Altini. A s'ka gjë se do vinë ata të t'japin një kafe. Po maj me kujdes se ke shumë. Një sekond t'ja çoj një foto. Prit. Një sekond. Dhe sa ti... Po vllai, sa ti çoj foton për konfirmim edhe ik pastaj. Disha, a je shoku Altini? Si? A je shoku Altini? Çfarë? Vllai, dhe nuk është so ky më, ça bon më? Ça bon më se na fike më, o shoku? Fal, a ke fol me Altinin? Po s'ka, nuk ka rrugë. Ma e këtë edhe më vonë se do vinë ata t'japin një kafe. Mos e vrit mendjen. Po ke, ke 250.000 euro aty si s'më duhet mu. Po do vi tjetri jepi aty maro punë shketi, mos u përzi. Në fund të rrugës ta japin ata kafe, mos e vrit mendjen. Vllai, po dy minuta punë më buri, u. O, ble, ble. Të lutem, jep. Ble në shtëpi, Të lutem, zot. Ore, ble në shtëpi, në. Ore, zot, të lutem. E gjitha këtë. Po, ka shoveca, ha? Bjonde. Po. Kujdes vëlla se ke shumë mrena, se rreziko shumë. Po të merë, në fund të rrugës dhe po pret Altini, shpejt. Qa thua? Po u vlla se na prishe punë. Dhe atje, se po presin ata edhe ta japin ata kafe, mos ki merak, shpejt e shpejt. Në fund të rrugës. Në fund të në fund të rrugës. Po di ikë këtu me, kam të buzi. Po ikë se do blesh një shtëpi e budalla, po shko në fund të rrugës edhe hajde shpejt. Shpejt, shpejt, mos bjen sy. Po kjo me xhup të zi. Po, pa e je sigurt dhe vllai se ke 250.000 euro mall, dhe s'është për të ta. Vllai, për 5 minuta vinë këta. Që thua? Po se Altini të ka çu se s'po merrem unë, domethënë me i ra gjatë. 5 minuta vinë ata. Ky me kështu me xhup pa krah. Po. Për 5 minuta vinë ata. Po, se të qasim dhe të japin ata kafe. Vlla, e shoku Altini, po, po, se na fike. A je shoku Altini? Kush je ti vlla? A je shoku Altini, to vlla, po le. Ja. Gjigant, me, 5 minuta, po, në fund të rrugës. Pa, nuk, Po vlla, e shoku Altini, po, po. në më sëmë. Në fund të rrugës, po të presin ata se ta jep kafen Altini. Me ja bu, se jena mes rrugës e na, na fike derën, me se jena mes rrugës e Çfarë thua? Një kamera e fshet nga piranjat. Ishte një kamera e fshet nga piranjat. Thash të të bëj kamera e fshet pas na la.